Sot do flasim për fuqit, teme cila është trajtuar gjërësisht në gjimnasë, ndoshta për disa në zënës është bërë dhe e bajachme, por, si pas programit, është e nevojshme. Ju akoma nuk e kini mbyllë ciklin e njëhuri të gjimnazit në bi njëhurit e fuqive. Së pari, që të shkojmë gëmsimi i ditës, duhet kujtojmë në bëqka. Që është fuqia si koncept dhe pse ndryshon kuptimi i fuqis në matematikë kush është shkaktari që e jelë këtë ndryshim. Këtu kam shkrujtër kujtes, qëfar duhet t'ju kujtoj, se cili e kupton. Kjo është shënimi në matematik i fuqis, ku shdon të zonës, kur e shikon e le të A në fuqi X. Femi rëndon për t'a kuptuar, shumë thjeshtë, kemi dë numra, A ja është numër real, dhe X ja është numër real, të cilët nuk bëndosën në të njëtin reshtë, aja që ndronë gjithmonë poshtë dhe quet baza e fuqisë, ndërkohë që x-i që ndronë me këtë pozicion që qikoni, aty ku baron aja fillon x-i, quhet eksponenti i fuqisë. Gjithmonë pra fuqia ka bazën dhe eksponentin. Baza e fuqisë është gjdo numër real. Pra, në vënd të bazës, kemi të drejt të përdorim gjdo numër real. Kushe janë numër real, gjdo numër që ju njëhni, që keni përdorur dhe eri në sotë po eksponenti. Edhe eksponenti ka të drejtë të jetë çdo numër real, mirë po kuptimi i në ndryshon komplet kur ne kalojmë nga një numër në një numër tjetër brenda bashkësisë e numrave real. Jo pa qëllim tu kam vizatuar diagramin e bashkësisë e numrave real të cilin e keni mësuar që në klasë të nënda e keni përsëritur vit pas viti. Bashësia numrave realë është bashkimi dy bashësive të pa fund me numra, është që është bashësia numrave irracional, është një bashësi të cilën edhe nëse nuk e keni kuptuar akoma, do kemi shansin si të shpjegojmë holësisht, dhe një bashësi tjetër që është pjesa e shënuar me që në diagram, këshu shënohet kjo bashësi dhe qëhet bashësia numrave racional. Pra, racional i racional. Brënda bashkësisë në numrave racionalë, si që kini trajtuar, i eshtë po e kujtojmë, ka dy nën bashkësi, që është bashkësia në numrave të plotë, e cila shënohet me zë, dhe në gjuhën e matematikës që vetë nën bashkësi, dhe është një nën barsi tjetër, bashkësia në numrave natyror, e cila është në diagram e shënuar me shkronjën në e madhe. Tani, që ndodhë? kam zjedhë një bazë. Baza A në këtë ushtrim, në këtë shembul. A është numër alë, do të thotë mund tjetë negativ, pozitiv, me presi, të kërësorë, gjdo numër që ti një. Ta shmë, në shqyrtim eksponentin. Rasti me i thjeshtë, që ju kine mësuar, që në nënvjeqara, është kur eksponenti është numër natyror, pra eksponenti është tu. Edhe i erë, që është natyrori, numër par natyror është një, për gjithë të tjerët të vinë duke i shtuar nga një. Pra, vargu në në natyror ka një veti që ne e dim ku shvjen pas gjdo njërit. Ka fillim, por s'ka fund. Në qovë se ne kemi A në fuqinë, pra, dim që do të thot A hera, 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 hera dhe këtu vendosen në terma. Qovë kemi A në fuqinë të 7, do me thënë shumëzojnë 7 A. Këtu do njëherë ju bënin do një, një lapsusë, pa dashje, thoni kemi 7 shumëzime. Jo, shumëzime janë më pak, 6. Pra terma janë 7, nëse eksponenti është 7, e këshumë e ratë. Pra termat janë aqë sa që eksponenti. Kjo është kuptimi fuqisë që ne e njohim, pos njohim të nuk ecim do të më tej. Tani, qëfar do shpjegoj sot? Kjo ishtë për përsëritje. A ka kuptim në matematik në qoftë se ne si eksponent nuk zjedhi më numërin natyror, ose numërin e plot pozitiv, ndryshe, këshu njëhet, por shtrihemi, zgjerohemi, hym në një bashkësi tjetër, po të njohër për ne, në bashkësi në numrave të plot negativ. Në qoftë se ne jemi në bashkësi në numrave të plot negativ, për kujtesë, jemi në rastin minus 1, minus 2, minus 3 e pa fund, a ka kuptim fuqia, a mund kjetë këtë kuptim që kishte, apo po merë një kuptim tjetër. Në qoftë se ndonjë në zonës do mundohet të japi kuptim identik me këtë, këtu fjalia rëzohet vetë, rëzohet vetën, se do thonë të shumëzohen minus në A. Kjo fjali s'ka kuptim, pra ne kur nëmrojmë, nëmrojmë me numrat në Por matematika me marveshje, sepse bota e matematikës është një botë e fuqish me marveshjesh, kemi kuptimin e fuqis kur eksponenti është negativ, atëherë shikojmë, në qovë se unë zjedhë si bazë numërin real x, dhe si eksponent numërin negativ minus në, pra pretendoj që në janë është numër natyror dhe duke i vendosë minus për para bëhet i plot negativ, Për guvizimi është ky që shikojmë tu. Ate e shkurt, x në fuqi minus në është baraz me një përmbi x në fuqi në. Pra që faru bëka, eksponenti këthejt nga negativ pozitiv, por me një thys, me numrus një dhe e po bazën x. Këtë të dashën në zënës, ne tashmë duhet të mësojmë, nuk ka rukë tjetër. Kushtë do që të shpjegoj, do ledzoj këtë atëherë fiksojën i mirë skemën e lëvizjes e eksponentit dhe në ushtrime do të aplikën. Atëherë, po shikoni temën fuqi me eksponent negativ, për këtë fletë tema, pra që kuptim ka një fuqi kër eksponenti është negativ, Umerka merë ka një përmbi x në fuqi në u janë asilti, i x në fuqi me eksponent pozitiv. Tjedër, shkoj dhe jenë këtë diagrami, pra u plocu dëshira në qoftë se eksponentin e futëm në bashkësin e numrave të plotë, besoj pa i kuptoni, këshu më ndëm, atëherë u dha koncepti për të gjithë rastet e numrave negativ përdoret doret ky kuptim. Atëherë futëm në bashkësin e numrave racional, thjesor, nëse se kuptoni, të gjithë numrat që nuk janë të plotë, po që paracitën e trajtë thyse, i kemi të jashtë zës, pra këto element në të bashkësi, janë numrat racional. Të trajtës më përmbinë, këto të trajtave thyesore. Po për këtë ras në matematik, a ka kuptim fuqia? Po. Kuptimin e kemi këky barazim. X, pra X është baza, në fuqi më përmbinë, pra në një fuqi thyesore, racionale. Në matematik, është e barabartë me rranja me tregues na. Kujdes, kemi fol më herët në vit të një dhjetë për ranjët. Ranja me tregues na. Ranja me tregues pra në e thyesës. E e thyesës. X në fuqima. Pra, edhe kjo është një marveshje, se si matematika operon me eksponentët në fuqi thyesor. Kujdes, numruesi bëhet tregues, e emëruesi bëhet tregues dhe numëruesi vjen te x në fuqi m. Atëherë gjithë tema i përkushtohet dy këtyre dy formulave, pra fuqit me eksponent thyesor dhe negativ ja dhe dy formulat e reja të cilat duhet ti kemi në mësim për të mësuar, edhe për të mbajtur mend, edhe për të aplikuar. Rasti veçantë x në fuqi 0 E kemi thënë dhe herë tjera, ndo është se mba një mënd, jebë gjithmon një me kusht që x-i mësht jetë 0. Sepse 0 në fuqi 0, në qëpëse mdo një kujtë duan t'ju kapin, mba një mënd nuk ka kuptim. Në matematikë, 0 në fuqi 0 nuk jebë rezultat. Edhe në qëpëse ju shkoni në makinë logarica, në programet që ju përdoni me sukses, në Excel për shemull, në qëpëse ju shtytë një 0 në fuqi 0, atje do dalje error që do thot dhe prim i gabuar. Tani, këto janë kuptimet që ka individi, personi, në zonë si një riu që meret me matematikë për fuqitë. Dhe juve në gjimnaz e mbyllë një komplet konceptin për fuqitë me këtë mësim. Qëfar veti shkanë tani fuqit? Edhe këto konceptet e reja është fjala. Të njëjtë atë veti që kemi mësuar ndër vite që në klasë të nëndë, vitë parë, vitë dytë. Por, atje gjemi mësuar për kuptimin kër të regu e si eksponenti ka qenë natyror. Sot eksponenti po bëhet edhe negative dhe thyesor, por vetit janë të njëta, mos t'ju lodhë, se bëhem i bezdisëm, vëtëm për i ledzojmë, x në fuqi a, her x në fuqi b, blidhen eksponentët. Pra, mbahet e njëta, bazë eksponentët blidhen. Qofshin negativ, qofshin racional x në fuqi a për mbi x në fuqi b, barës me x në fuqi a minus b. Dhe x në fuqi a e tëra në fuqi b, është x në fuqi a her b. Tre vetit bazë të fuqive të cilët të kërkojnë të dihen nga ju dhe të aplikohen. Këshil, zhjith sa më shumë ushtrime, s'ka gjë që kërë zhjith një ështrimet edhe të hirë një sytë ke formulat, por Me një ushtrim apo dy ushtrime nuk realizohet fiksimi këtyre formulave. Më vonë do shikoni që do ju fiksohen pa ustër munduar. Me disa shembri shumë të thjeshtë, ne tashmë do ilustrojmë këto koncept të thjeshta që dhamë. Atë here shembri parë. Minus 3 në fushit e 5 është kërkesa që fa kuptimi ka. Sjarim, minus 3 është baza, 5 është eksponenti. Minus 3 është pra është numër real, negativ në këtë rast. Kurse eksponenti është natyror, pra ndajnë bas të formullës parë, aplikohet direkt, pra është kujtes, do t'japi minus 3 her, minus 3 her, minus 3 her, minus 3. Sa, të, sa minus 3 është? 5 copë. Tani, si do t'i shumëzojmë? Mënyra me keqë është me shumëzume makinë logaritësën e sakt, i sakt përfundimi, kuptohet kur e shtyp një butonin sakt, për nuk ju ndimon për matematikën. Por nuk është ase bugur të i shumëzoni si pas radhës, sepse nuk ju je rezultat produktiv. Atëherë, ju, unë ju këshëlloj, ju zilni, të shumëzoni grupe e grupe. Minus 3 e minus 3, pra kjo viza këtu, të regon që kam shumëzu dy numrat negativ që këtë dalë plus 9, se minus 3 e minus, po ju kujtoj plus, po këto plus 9 të nga ngellë dhe një 3. Atëherë, plus 9 dhe plus 9, plus 81 her minus 3. Këtu tash më është shumëzuar se s'kemi të dëlloj matematike sot dhe del minus 223. Vajzdojmë. 7 në fuqit të 8, pjestim për 7 në fuqit 4. Qëfar veti do zbatoj? Vetin e fuqive me bas të njët me eksponent të ndryshëm, kur ne i pjestojmë kemi thënë zbresim për sëri është, por i keni të tilë në librin të uaj, atëhere 8 në fuqi Që 7 në fëqit 8 minus 4, pra 7 në fëqit 4. Dalim këtu. 6 në fëqit 1 tretë, a 6 në fëqit 1 dytë. kujdes, hasim mësimin e sotëm. Jemi kë eksponent thyesor ty e 1 tretë, pra kjo është numër racional. Nuk është i plot. 1 dytë, përsërim sërinë, racional. Tashmën, zbadojmë vetin që thamë mlidhen eksponentët, pra edhe eksponentët thyesorë do t'i mlidhni, s'ka në gjëtë re, si që mblodhët dhe i zbritët, natyrorët, do t'lidhni dhe zbritëni thyesorët, kam bledhë thysat dhe delë gjasht, pra baza nuk nërshonë në, në fuqi 5 të gjashtat. Një tjetër, 12 10, fë në fuqit të 2, her 4 fë në fuqit të 4, pjestuar me 6 fë në fuqit të 3. Pra, si që shikoni, fuqia baza e fuqis është e njëjtë. Fë. Kujdes, pra vëdo me bazat njëjta, operojmë. Atëhere, 12 her 4, pjestim për 6, pjesën numerike, pra koficientat që janë për para, i kryen dhe primet direkt, 12 her 4, 25, pjestim për 6, 8, pra ndaj është 8. Këtu të ne e kam bërë gradualisht, mund të bëni më shpet, fë në 2 plus 4 minus 3, pra 8 fë në 3. Pra, kur shumëzohen, eksponentët blidhen, kur pjestohet, eksponentët zbritën, pra 2 plus 4 minus 3. Besaj u kuptu. Shikëm një tjeder. Rënja 4 36 së su sunë fuqit të 36. Pse rënja 4 e, si që kemi thënë, vit, më herë shumë të është tërgu si 2 që nuk shkruhet, pra ndaj unë se si kështë shkruar, kur nuk shkruhet treguesi dit që është 2 dhe lexohet rrënjë katrore, po edhe rrënja me tregues 2, s'ka si problem. Atëherë nga kuptimi i fuqisë jam i detyruar të kthehem edhe këtu. Rrënja kthehet në fuqi, por dhe fuqia në rrënjë. Atëherë jam te rrënja, do shkoj te fuqia. Jam te rrënja me tregues 2, numri i tërë është ky. Atëherë 36 Unë fuqit gjasht, detyrimisht me klapa, pëse me klapa, sepse e të rënja, pra rënja ishte tërë kësa i shpreje, të rëthë gjashtë, unë fuqi të rëthë gjashtë, dhe nëse në vendosim klapat, aty ke gabim. Në fuqi një dyta, u zbatu kuptimi i fuqis me eksponent cilësorë. Po tani, tani vind një rrit njëra pas tjetërës. Fuqia e fuqis, formula tjetër, që sa po tu, pra jemi ke formula e tretë, Atëherë baza, 36 mërë nga kjo fuqi një dyta Dhe unë fuqi 36 të gjithan fuqi një dyta Tani, kujdes 36 në fuqi një dyta Nena leverdis, jemi dhe maturant Tashkruem sa më leqëm 36 tashmë ju kujtoj të tërve që është 6 fuqi 2 Dhe ju nga 36 të shpeni 6 fuqi 2 tërë një dyta Her u në fuqit 36 her një 2 Pra kjo shumë zonë te Baraz me 6 her për sërri një daveti 2 her një 2 Nërkohë që nga thjeshtimi 36 gjashtës me 2 Dje që del 8 mëjët pse, pse gjus me 36 gjashtës është 8 mëjët Dhe ju del 6, 2 her një 2 Dhe u në fuqit 8 mëjët Për fundimi 6 në fuqit parë shkru e 6 u në fuqit 8 mëjët Ushtërimi aty unë bëllë Letëzojmë dhe të fundit, kini durim. 16 në jetë fuqit 3 katrat. Qëfar? Kërkohe. Të shprejtë sa më shkurt. Në atë herë. 6 është fuqit e 2 4 katrës. Pra, ka ca numëra që ju duhet të i fiksoni tashmë. 4 në fuqit 2, 16 në jetë. Dërko, këtu fuqin tjetër e kam lënë si që ishte 3 të katrat. Pra, eksponent të jesorë. Barës, Zbatoj dhe ti në 4 në fuqit 2 herë 3 4 dhe automatikisht tu thjeshtoj dhe del 4 në fuqit 3-2-at. Kujtë desë, me qëpë se ju e lini në këtë stad dhe në test keni 2 pikë, mos protestoni që se nuk keni marrë 2 pikë, nuk do mërë një 2 pikë, me drejtësi do mërë një 1 pikë, se se keni qurë ushtrimin dhe në fund, po keni bërë dhe qëka dhe këtu pozitive. Për të marrë 2 pikëshen, por nuk është lufta këtë dy pikshe, për të marrë dhe dijen, ajo është kërësorjo, ju dhe keni akoma të drejt dhe dëtërim të vazhdo një ushtërimin. Atë heret dyshi, në fuqit dytë me jep 4. Katër. Pra, 4-ën e shkrua edhe një herë dynë fuqit dytë. Sepse, shikon vetë të një rezultatin, bësojt për bindesh ashtë dhe ti që këshu duhet bërë, tashmë do shkruash 2 në fuqit 2 herë 3 dytë si që ta me njëta dhe ti, dhe ti arri në përfundimin 2 në fuqit të tret, që ta shme di që është tret. Atëhere shiko pra, nuk ke shkuar në finale, finale është numri 8, ndërkohë që po të lesh këtu, ti se di fare që kjo jep tret. Por, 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 juve do keni edhe shumë teste me qarkim, dhe ju në qarkim do të leni, do keni nëmërin tret, ndërko që këtë se gjeni fare në alternativë, Kështu që s'do merrni fare as në një pikë, në qoftë se është testi me qarkim. Këto ushtrime nuk mjaftojnë, do vazhdojmë në disa të tjera që ju ti kuptoni sa më mirë. Atëherë pasi pam konceptin e fuqisë për rastet e eksponentit negativ dha ti thyesor, do ilustrojmë me disa ushtrime pikante që do t'ju shërbejnë për të zgjidhur dhe ju të tjera si këto dhe më të vështira se to. Së pari, ushtrimi parë. Thot, kemi barazimin 6 në fuqit 2 në plus 1, baraz me 216, djet, dhe kërkesa është gjej sa është vlera e nësë që këj barazim të jeti vërtet. Në dryshe, këto loj ushtrimesh, kur të shkoni në fakultet, do ju thonë zgjith ekuacionet eksponenciale. Pse? Pse është ekuacion? sepse është barazim që ka një shkroj, shkroja është nëja, dhe është eksponencial për arsyen, sepse eksponenti, pra fuqi, ba za gjasht, eksponenti ka shkronjën, ka dy nënë. Si do veprojmë ne për të zgjidhur këtë loj ekuacionesh, pra për gjithur shkronjën në. Ky ushtrim ka dy mënyra zgjidhje dhe unë kam zgjith që t'ju prezentoj të dyja mënyrat. Mënyra e parë, Nga vetit e fuqive, ju shikoni që 6 në fuqi 2 në plus 1 është shumë, pra eksponenti parë është 2 në, eksponenti 2 të është 1, do thot që kemi të drejt të shkryem 6 në fuqi 2 në her 6. Edhe herë, për ty që s'po e kuptan, kë një ishi përfajson 6-ën. Pra në qofë se ne jemi këtu, 6 fuqi 2 në her 6, a i eksponentët? Po, atë eksponenti 2n plus 1. Por ju duhet mësojnë që të vini dhe në versionin nga këtu, këtu. Pra të lëvizni në të dy anët e shigjetës. 216 në hë për hë e kam lënë si që Tani, unë kërkoj të gjej 2n. Unë fundja fundit 9n duha të gjej, por 2n-ja themi që ndodhet si eksponent ke baza 6. Këshu që këtë ën që është me shumë zimë, më shkon mëndja direkta përja shtoj në përmjet pjestimit. Pra, në klasë, ju do thoni, pjestojmë dy anët me gjasht. Pasi i pjestojmë dy anët me gjasht, arrim në këtë barazim. Gjasht, fuqi dy në herë gjasht përmbi gjasht, baras me 216 përmbi gjasht. Thjeshtojmë gjashtat dhe marim ekuacionin, ose barazimin, si që keni në tekst, gjasht fuqi dy në me 36, pse 36, 216 pjestim për gjasht, bëjmë 36, të do të kryen i vetë, por ka qdellë. Tani, akoma ka dishka për të studiuar. Baza e fuqijis në anën e majtë është gjashtë. Baza e fuqijis në anën e gjashtë është 36. Te këto barazime, pa tjetër që ju duhet të barazoni bazat, bazë në anës majtë me bazën në anës gjashtë. Kështu që 36-ën do të shkruajmë pa tjetër me bazë 6. Po kjo e ditur, në dërvite, që 36-ën është 6 fuqit 2-të. Atëherë, 6-ën fuqit 2 në shkruhet 6 në fuqit 2 Po tashma, tashma arritëm në fundë. Pse? Nëse ju keni 2 fuqi me bazat të njëta, aut që janë barabarta, automatikisht dhe eksponentët e tyre janë barabartë. Fiksojnë i mirë, fuqit me bazat e njëta, kur janë barabarta, eksponentët i kanë barabartë. Kjo veti, na qënë ne, na jetë të drejtën të shkruen që dy në baraz me dy, pra eksponenti anë në majtë do jetë me eksponentin anë në djatë. Kjo ekuacion jetë në anë 2 përmi dy që jetë një. Kështu që u zgjith ekuacionit, u gjetë naja me një mënyrë. Por një në tjetër mund të azidhe një mënyrë të dytë, që të dy do kënë të drejtë, nëse kanë të saktë. Që është mënyrë e dytë? Unë tashma nëse kanë bërë shumë shumë zime në jetë, jo sot, mund kemë fiksuar që 216 vjeta është gjash në fuqit të pra kjo nuk ndodhë në gjithë në zansit. Por a i që e di, ne i hapim hakun. Atëhere, kjo është një zidhje më shped, më shkurtur, po jo më e letë. Sepse jo gjithë këtë klasat di që 6 të në fuqit 3, këtë 216. Atëhere, dire këndë zënës, thot që 6 fuqit 2 në plus 1, pra nuk e bën këtë teknikën që bërë këtu, kujdes, nuk meret fare me vetin e fuqive, por meret me 216 dhe thot 6 fuqit 3. Tani, Kjo gjë që ne me zorë e realizuam tu, pra kush ishte e kjo, barazimi i fuqive me bazë të njëjtë, këtu u realizu direkt, 6 në fuqi të shprejë, 6 fuqi të tretë. Këtu tashme me lindë e drejta, në lindë e drejta të gjithë dhe të temi, që eksponenti i anës e majtë, 2 në plus njëshi, baraz me eksponendi anës djathë, që është numëri natyror 3. tre. Që është kë, ekuacion linear, që është bërë në vitë parë. Atëhere, 2 nëja 3 minus 1, 2 nëja 2 nëja 1. Zidhja është më shkurëtër, hanë më pako, por, por, në qovë nuk arrinim të, se realizojmë datë. Juve zidhni cilën mënyrë të pëlqeni, por, mua më pëlqenë që ti pëlqeni të dyja mënyrat. Marim një ushtrim të dytë, të dytë si pas tabelës tonë, shprejhni më shkurëtë, Shkruani thje, shkruani më shkurt, janë kërkesat në teksin e gimnazit. Rënja me tregues e tre, e 125 herë të në fuqitis të shtatë dhe e gjitha kjo është në nëshenjë në rënjës. Pra do të jemi vigilant kujdeshëm që e edhe dhe t'a shkruajmë aty ku e meritonë se në qopë se ndërpres këtu është kuptimi ndryshe për ndryshe. Tani, qëfar shikojë? Shikoj që kam një rrën kubike. Rrën e tërgus 3, mos haroni, rrën e tërgus 3 që e kubike. A nga vetit që sa po tham nga kuptimi i rrënjës e cila u lidhëte me fuqin, apo fuqia me rrënjën, sepse lidhja është dy anshme, automatikisht ne në shkonmandja që të kaloj mushtrimin nga rrën me tërgus 3 në fuqi me eksponent një treta. Qëfar thashë? e gjithë shpreja që është brënda rënjës, pra i 155 të në fuqitis të shtatë, futët në klapa, sepse kjo është numri brënda rënjës, shpreja jonë në rastin konkret, në fuqi një të treta. Këtë më suhem sot, këtë teoria. Tani, hy në linjën e fuqive, i 155 të është numër, e kuptoni, herë të, pjesa shkronjore në fuqitis të shtatë, e gjitha në fuqin një tretë. Kemi dy faktorë në një fuqit për bashkët, pra nda janë përdor klapat, po dhe mështë ishin klapat, ushtërimi është komplet tjetër. Gjdo thonë klapat për ju. 125-a do në grijet fuqin një tretë, edhe të janë fuqitis të shtatë, fuqin një tretë, dhe unë për të bërë sa më të kuptushmë, Pra ndaj ja e kam shkrujt gradualisht. I 125 fuqi një tret, her të në fuqi të të shtat, me klapa në fuqi një tret. Ta shma, dhe i këtu, me i pak. 125-a duhet në kujtohet që është fuqi e pesës. 5, her 5, 25, her 5, 125. Atëhere, duke qenë se jeni kë fëqit, juve duhet të përdorni sa më shumë mekanizma fuqish. kujdes, pra, kjo teknikë e fëqit do përdore felsisht. Atëherë, duke shrujtur 5 fëqit tret, në fëqit 1 tret, kemi shumë leverdi, që da shikon më vonë, pra, 5 fëqit tret e gjitha fëqit 1 tret, herë, të në fëqit të 27, dhe ti të fëqive, herë 1 tret. Barës. Tani, 5 në fuqit 3, her një 3, tani të tregoj dhe leverdin, 3 shën tje thjeshto me 3, pra shumëzove numër natyror 3 me thysë një 3 dhe kjo leverdije që 3 shën e thjeshto me 3 dhe del eksponendi 1, ndërkohë këtu, si që shikoni, këto vizat, tregojnë në thjeshtim, dhe dihet që jetë 9, ishte 7 e thjeshtuar me 3, pra ndaj dhe këtu është vendosur të në fuqit 9 U shtrimi këtu më baron, trajt në tjeshtë se kjo s'ka, 5 të në fuqit Pra, gjithë kjo shpreje, gjithë kjo që për të sajtë thotë në zonë si gjitha jo rëmui, përfondoj në një gjë shumë estetike. 5 herta në fuqit nëndë. Tjetër, shohim një model. U shtrimi 3. Thysa 36 për nbë 29 të tërë në një 2. Pse thashë të tëra, se janë klapat atëherë, një mënyrë zjedhje. Si që nga vetit e fuqive që këni bërë të klas në anë, pra ku një thyës ngrijet një fuqive, një kje, në ngrijet në një fuqi, këni thënë atje, edhe nëmëruesi, edhe emëruesi kanë të njëjtin eksponent. Pra 36 është në fuqi një dytë dhe 29 në fuqi një dytë. Disa në zënës gabimisht thotë hapëm klapat, nuk hapëm klapat nuk hoqëm klapat, po zbatuam vetin e fuqisë. Normalisht që s'ka më klapa, pasi zbatohet vetia. Tashmë, tashmë. Kjo 36-a përsëri duhet kujtoni dhe ju shumica kujtoni se jeni maturan, që është 6 fuqi 2. Pra 36 në përsëri e shkruaj për interes, për leverdit, të ushtrimit, 6 fuqit 2 të gjitha fuqinje Por dhe 29-ën, 7 fuqi 2 të gjitha në fuqi një 2-të. Ndalojmë i se kënë Pse? Që kur ju jepen në zënës, që kur ju jepen u janë parashikuar që këto numrat shkruen si fuqi, se kjo së ndodhë gjithmonë. Por, por, këto u shtrimet përzidhen që ju t'i aplikoni me sukses të metoda. Tashma, 6 fuqi 2 her një 2 pra veti e fuqive që mësuam, 7 fuqi 2 her një 2, është e njëta veti, këto tje shtohen dhe del rezultatje thysa 6 të 7. Por, edhe këtë ushtrim, ju dini të azidhni me dy mënyra, një në tjetër, nuk i ka shkuar mandja të trajtoj këshu, por përgjigjën e kanë zirë dhe i 6 të 7, si e nëzori, të letëzajmë 36-29 në fuqi 1-2 të të thotë mësuam që fuqia 1-2 është rënja katrore, rënja me tregus 2 e numrit. Pra, keni nevoj këtu të, të plëcoj, rënja katrore e numrit A është A në fuqi 1-2. Këta thamë që parë. Atëhere, a i thotë rënja katrore e 36-29. Shumë mirë. Unë di thot që rënja katrore e një thys është barës me rënjën katrore të mërusit për mbi rënjën katrore të mërusit, pra rënjën 36 për mbi rënjën 29, por di nga rënjët që në klas 9, që rënjën 36 është 6 dhe rënjën 29 është 7 dhe në zori një mënyrë tjeta, që të dy kanë të drejt, që të dy zbatun dhe të njohura. Shojmë dhe një ushtrim tjetër. Shohim dhe ndigjojmë, se vëtëm e të parë nuk e kuptojmë. Gjeni vlerën e bës, nëse keni këtë barazim, 2 në fuqi 2b, herë në klapa, 2 në fuqi minus 8b, baraz me 256. Atëherë, është përsëri një versioni një ekuacioni eksponencial. Një ekuacioni që ka ndryshoret, pra të panjohrat, shkronjat në eksponent fuqisë pra ndaj është i tjil. Qëfar do bëjmë? Jo pa qëllim, tu kemi 2 dhe 2. Me 2 dhe 3 nuk e zhidhim dot. Atë herë, zbatojmë veti në parë, ku shumëzohen dy numra me bas të njëtë, eksponentët lidhen, pra 2 në fuqi 2b, plus minus 8b, që shkur del 2b minus 8b, baras me 256. Tani, 256-ta duhet pa tjetër të shkruhet me bazë 2. Pse? Me duhem që anën e majtë dhe anën e djafti kemi me të njëjtën bazë. Anën e majtë e kemi skalit, e kemi 2. Ndryshon bazë anën e majtë, ku ta qenë? Atëherë herë që këtë 256-ta kemi pa tjetër me bazë 2. Pra, jo vëdëm fuqi, fuqi, po se po, po fuqia tjetë me bazë 2. Po si ta bëjmë të? 256-ta, kur keni zidu shtërime, është 4-ori 16-tës, pra është fuqia 2-te 16-tës. Mm. Besi ju kanë pasanë, zyusha që mësoni dhe në një zetë, vëdëm numrat, natyror, një mëllet, një mëllet, dë mëllet, dhe i zetë, dhe Atëherë, kur keni mësuar 16-et, 16-et, ju keni fiksuar që bëjnë 256-të. Dhe këshu automatikisht, e shkruani gradualisht 16 fuqit 2-të. Ose, do kësh që ju do të mba një mand fuqit të dyshit, ose ju faktikisht i dini një fuqit të dyshit nga informatika, kur keni bërë një sitë e matjes uh, hakdiskut u së bësën pra bajt megabajt, keni thanë që atje operohet me fuqit të dyshit. 2 në fuqit 0, 2 fuqit par, 2 fuqit 2, dy, 2 fuqit 3, 8, 2 fuqit 4, 6, 9, fuqit 5, 32, 2 fuqit 6, 6, 4, fuqit 7, 8 128, 2 fuqitet, 256. Ka përcimi edhe ke nga kilobajt, megabajt. Po ju kujtohet bësej. Atëherë, një nëzënës që i din këto nuk ka nevoj të bëj të procedur, po e bën më shpejt u shtërimin. Ndërko po i zjef të dy me se kam dëshirë që ti kuptoni. Atëherë, 256 e shkrujta 16 fuqit 2. Tani, pra këtu po zizbret shkallët një nga një. 2 në fuqi minus 6b, baras 16 në në shkruaj 2 në fuqi 4. Këta e dhja, ma, 2 në fuqi 4, 16. Dhe kurse dhja bëjmë e gishta, 2 her 2 her 2. Bukur, tani, 2 në fuqi 4 e gjitha në fuqi 2. Ose, 2 në fuqi minus 6b, baras me 2 në fuqi 8. Pra gjithë kjo përpjekje, në thojza, ishte që ne të gjejmë se 2 në fuqi 8 bën 256 nëzënësit që dinin, njër, e dinin mirë, e fillojnë të ushtërimin. Të tjerë dhe ndimua që ta fillojnë që këtu, që të, të përfundojnë këtu. Ta shë më këtu mori fund. Pse? Barazojmë eksponentët, minus 6 bëja baraz me 8, kuacion elementar, fuqis par, kuacion dinar, pjistojmë dy anët me minus 6 dhe del rezultati që shikoni. Falim dhe.